Pa kush do ta besonte se Aleksandr Vučić, dje kryeministër e sot president, do të hidhte si temë përzgjidhje konfliktin me Kosovën. Por një shkrim i tij ku çështja e Kosovës shihet si një nyje gordiane që kërkon zgjidhje, duke se shpritur mirë edhe pse me nota pesimizmi nga kreu i qeverisë shqiptare. Në përgjigje të një shkrimi të botuar në të përditshmen gjermane Blitz, kryeministri shqiptar i quan idenë e presidentit serb një hap të parë drejt zgjidhjes, edhe pse siç thua zona i një fjalë të urtë popullore, nga e thëna në të bërë është në mes një deti tër. Ka ende shumë rrugë për të dalë nga tuneli, një historie të rëndë mizorisht të përgjakshme, siç është historia e Ballkanit, ku vitet e fundit janë hedhur sidoqoftë drejt rrugdaljes hapa që deri përpara këtyre viteve nuk i imagjinonin as më optimistët. Edhe ky shkrim i Aleksandr Vučićit, presidentit të sapo zgjedhur të Serbisë, nuk mund të imagjinohej pak vjet më parë, pa çka se siç i thon, djalli fshihet në detaje dhe nga e thëna në të bërë është në mes një deti tër. Dhe Kosova mbetet, mu si që thot edhe presidenti serb, nyja gordiane, prerja ose jo e së cilës, për mes njohjes ose jo si shtet nga Serbia, po shtoj unë, është edhe zgjidhja e qartë mes territ të tunelit dhe dritës së daljes prej ti. Rama shtron si domos dëshmëri për pjekjet e një dialogut palodhur, si që thot ai në emër të dashurisë të fëmijëve të dy popujve. Por pa dyshim kjo është një zgjidhje që e sjell në anën e dritë daljes, përpjekje e mundimshme dhe reciproke për ta kuptuar deri në fund njëri tjetrin, përmes një dialogu të palodhur e fort të dhimbshëm në emër të dashurisë për kalamajt e dy popujve tan dhe përgjegjësitë për të ardhmen me paqe dhe begati të dy kombeve tona. Në shkrimin e tij, presidenti serb Aleksandr Vučić tregonte se qytetës përpara Serbia duhet ta zgjidhë ngërçin e Kosovës. Sipas tij ka ardhur koha që Serbia të punojë, të mendojë, të fitojë, të përfitojë pa hyrë në konflikt. Vučić e mbyll shënimin e tij me një apel që sipas tij nyja gordiane me Kosovën duhet të zgjidhet në mënyrë që përparimi i vendit të tij të jetë i vazhdueshëm e i qëndrueshëm, e të mos fshihemi, siç thot ai, e të lëmbarën më të madhe fëmijëve tan. Kreu i qeverisë shqiptare ka artikuluar qartë qëndrimin e tij që Serbia duhet ta pranojë Kosovën e pavarur gjatë vizitës së tij në nëntor të vitit 2014.